Qytetar, revolta juaj. Si radhë që mund të ndodhë, Lulzim Basha këtë të shtunë doli herët për të dhënë një deklaratë për mediat nga Selia Meqera. Ajo që donte të denonconte ishin ndryshimet e kodit zgjedhor që u miratuan mbrëmjen e së premtes, me bashkimin e votave të PS-s dhe ish partisë që ka drejtuar Partisë Demokratike. Rama dhe Berisha e hodhën hapin e tyre. Dje u rreshtuan të kapur dorë për dorë në një front kundër ndryshimit. Ish kreu i PD-s Lulzim Basha në dalje në orën 10 të kësaj të shtune deklaroi një vendim të rëndësishëm për të vijuar kundërshtimin e tij të fortë kundër listave të mbyllura për deputet. Betejën për listat të hapura do e vijojë në gjykatë kushtetuese, tha Basha. Ju konfirmoj se ekipi i juristëve tan, bashkëpunim edhe me ekspert të njohur të së drejtës kushtetuese, po vlerëson antikushtetueshmërinë e aktit djeshëm dhe po përgatit draftin e dërgimit të kësaj çështje në gjykatën kushtetuese. Ka nisur përgatitjet. Por sa seriozisht e ka Lulzim Basha kësaj radhe? Në kushtetut parashikohen qartë të gjitha palët që mund të çojë një vendimari të kuvendit në gjykatë, por në asnjë rast nuk parashikohet që një deputet i vetëm mund ta bëjë këtë. Në kushtet kur Lulzim Basha nuk ka parti politike, të paktën deri tani, nuk mund të bëjë një ankimim. Kushtetuta e parashikon edhe të drejtën e deputetëve, por në çdo rast duhet të bëhen bashk minimalisht 28 deputet për t'u drejtuar gjykatës kushtetuese. E vetmja mundësi që ka Basha është përmes një partie politike. Në këtë rast, ose duhet ta krijojë shpejt një parti të re, ose të shkojë në gjykatë duke gjetur një aleat me parti.